Një operacion i policisë së Dibrës ka quar në zbulimin dhe goditjen e një parcele me 300 bim narkotike kanabis, ndërsa në pranga ka përfunduar një 43 vjeçar nga Tirana, i cili dyshohet se i kishte kultivuar dhe i ruante një armatosur. Operacioni u zhvillua pas informacioneve të siguruara në rrugë operative për një shtetas që kultivonte kanabis në një zonë të pyllëzuar të fshatit Gurizi në bashkinë Dibër. Shërbimet e Komisariatit të Policisë Dibër, në bashkëpunim me forcën e posaçme Shqiponja, kapën në flagrancë shtetasin me iniciale LM, 43 vjeç, banues në Tiranë. Gjatë kontrollit, policia konstatoi se 43 vjeçari kishte kultivuar 300 bim të dyshuara narkotike kanabis sativa dhe ruante parcelën një armatosur me një armë zjarri tip pushk. Arma e zjarrit së bashku me 6 fishek u sekuestruan në cilësinë e provës materiale, një pjesë e bimëve narkotike u sekuestruan për ekzaminime të mëtejshme, ndërsa pjesa tjetër u asgjësua në vendngjarje me anë të djegjes. Materialet procedurale janë referuar prokurorisë së Dibrës për veprime të mëtejshme.